الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Pasi përmendëm në takimin e parë jetën e autorit për të Shejhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, në këtë takim të dytë do të fillojmë më një herë me shpjegimin e librit. Po të vëmë re, libri fillon me titullin e tij dhe më një herë autori na fut në tematikën e librit. Pra duhet të përmendur ajetet kuranore dhe hadithet e profetit alayhi salatu wassalam dhe ndonjëherë edhe fjalë për selefëve. Pra autori nuk përmend parathënje. Dhe kjo jo nga harresa apo neglizhenca e autorit, por për një arsye. Arsyeja e autorit që nuk përmend parathënje në librin e tij, siç është zakoni i shumë autorëve të tjerë të librave, është se në mënyrë që të shmangret fjalëve të tepërta, pra të shmangret sqarimi të asaj çështje, e cila është më së qartë, më së kuptuar, pra nuk ka nevojë për sqarime. Dhe dëshiron që libri i tij të jetë i vogël, por pa mangësi. Gjithashtu duke ndjekur në këtë mënyrë edhe traditën e selefëve në shkrimin e librave të tyre, të cilët mbas minjëherë mbas titullit fillojnë edhe përmendin pra tematikën e librit, hyjnë menjëherë në temat dhe kapitujt e librit. Shembuj të tillë kemi plot. Mund të përmendim Sahihun e Imam Buhariut rahimahullah, mund përmendim Sunenin e Tirmidhiut, mund përmendim Sunenin e Abu Daudit e të tjerë të tjerë. Gjithashtu është shumë libra të tjerë pra të hadithit. Pra autori dëshiron të shmanget fjaleve të tepërta dhe ta përqëndroj lexuesin e librit e tij dhe ta lidhja të direkt me shpalljen, pra me Kur'anin, ajetet kuranore të përmendura dhe hadithet e profetit alayhi salatu wassalam. Si sot Allah azza wa jall kul inma kul unzirukum bil wahy. Thuaj, unë ju këshilloj juve me shpallje. Pra, ju këshilloj juve me shpallje, pra mesazhi im është shpallje nga Allahu subhanahu wa taala. Kitab at-Tauhid, libri i tauhidit. Fjala tauhid ka për qëllim njësimin. Pra njësimin e Allahut subhanahu wa taala në të veçantat e tij, në rububien e tij, në uluhien e tij, në esma o sifatin e tij, pra njësimi Allahut subhanahu wa taala në të tre llojet e tauhidit. Dhe kundërta e tauhidit është shirku. Dhe shirku është të bësh dikën të barabartë me Allahun subhanu ta'ala në adhurimin tënd. Në momentin pra që ti një adhurim ja përkushton dikuj tjetër, përveç Allahut subhanu ta'ala, ky veprim konsiderohet shirk. Tallahi in kunna lefi dalalin mubin, idh nusawwikum bi rabbil alamin. Vetë pra i dhujtarët ditën e kiametit do të dëshmojnë për shirkun e tyre, do të dëshmojnë për humbjen e tyre duke u betuar duke thënë vallahin, do të thonë ne kemi qenë në një humbje të madhe dhe të qartë kur ju barazuam juve, pra i drejtohen idhujve të tyre, ju barazuam juve me Allahun Zotin e botrave. Siç e dim, pra tauhidi ndahet në tre lloje: tauhidi rububie, i cili është njësimi Allahut subhanu teala në veprat e tij, pra Allah është krijuesi vetëm, sunduesi vetëm, furnizuesi vetëm, i vetmi që jep jetë, i vetmi që jep vdekje, e të shumë radhë pra në të gjitha veprat e veçanta të Allahut subhanahu wa taala. Dërsa tauhidi uluhie, njësimi Allahut subhanahu wa taala në të shprehet me anë të adhurimeve tona. Pra, i tërë përkushtimi ynë, e tërë bindja jonë, të tëra adhurimet tona duhet të jenë të veçanta vetëm për Allahun subhanahu wa taala, Zotin e botrave. Ndërsa lloji i tretit të tauhidit, që është tauhidi el esma'i was sifat, tauhidi i emrave dhe cilësive të Allahut, pra ka të bëjë me njësimin e Allahut subhanahu wa taala në emrat e tij të bukur dhe në cilësitë e tij të larta. Pra ne besojmë se Allahu subhanahu wa taala ka emrat më të bukur, cilësitë më të larta, më të përsosura, pa i përngjasuar, pa i shëmbëllyer, pa i mohuar ato, pa i deformuar atyre kuptimin real apo tekstin e emrit apo të cilësisë. Ky është besimi jon pra në tauhidin dhe të tre llojet e tij. Dhe përsa i përket ndarjes së tauhidit në tre lloje, argumentet në Kur'an dhe Sunetin e Profetit alayhi salatu wassalam janë të shumta. Por le të mjaftojmë vetëm me një ajet kuranor dhe pikërisht me ajetin e parë në të cilin Allahu subhanahu wa taala fillon librin e tij, Kur'anin e madhëruar. Elhamdulillahi rabbil alamin. Falenderimet, lavdërimet pra janë vetëm për Allahun, Zotin e botrave. Pikërisht,
Nërta jetë kuranor përmenden të tre llojet e tauhidit. Pikë së pari, Elhamdulillah, pra falenderime dhe lavdërimet janë për Allahun. Kjo është një adhurim, pra i përket tauhidit uluhije, pra njësimit Allahut subhanu ta'ala me anë të adhurimeve tona. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Rabbil Alamin, Zoti i botrave, edhe kjo është pikërisht tauhidi rububie që thamë, veçimi Allahut subhanu ta'ala në veprat e ti, në të veçantet e ti, dhe Zoti i botrave është vetëm Allahut subhanu hua ta'ala. Ndërsa, tauhidi l-esmaj o sifat, si që thamë, ka të bëj me emra dhe cilësit Allahut, dhe nërta jetë kuranor gjithashtu gjendet, ku gjendet një emër për emrave të Zotit ton, nga i cili rjedhin dhe të gjithë emrat e tjerë, që është pra pikërisht Allah apo Rabb. Kjo pra mund të themi shkurtimisht rreth ndarjes së tauhidit. Më pas, për të hyrë më një herë në shpjegimin e librit, autori përmend ajetin kuranor, "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Thot, unë i krijova xhinët dhe njerëzit vetëm me një qëllim, që ata të më adhurojnë mua. Autori rahimahullah e solli këtë ajet kuranor dhe nuk bëri fare shpjegime rreth tij, sepse është më së qartë, më së kuptueshëm se qëllimi i krijimit të njerëzve dhe xhinëve është pikërisht njësimi tauhidi i Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall veproi të parën, që është krijimi jon, dhe na urdhëroi neve për të dytën, që është adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Në shumë ajete kuranore Allahu azza wa jall urdhëron për që ai të adhurohet. Ja ju nasu ubudu rabbakum, o ju njerëz adhurojeni Zotin tuaj. Dhe dietarët përmendin një rregull, ndërto Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma, i cili thot se çdo urdhër në Kur'an për adhurim në të vërtetë është urdhër për tauhid. Pra kur Allah subhanahu wa ta'ala na tregon neve se xhinët dhe njerëzit i krijoi me qëllimin e vetëm që ata ta adhurojnë atë, pra me qëllimin e vetëm që ata ta njehsojnë atë me anë të adhurimit. Gjithashtu ajeti kuranor, o ju njerëz adhurojni Zotin tuaj. Pra, o ju njerëz, njehsojeni Zotin tuaj me anë të adhurimit. Pse? Sepse adhurimi i Allahut gjendet tek i dhujtarët e kohës së profetit alayhi salatu wassalam. Por nuk gjendet njehsimi. Prandaj qëllimi i Allahut subhanahu wa taala me urdhrin për adhurim në Kur'an është njehsimi me anë të adhurimit. Gjithashtu ky ajet kuranor na tregon se njeriu nuk u krijuar nga rastësia. Dhe Allah subhanahu wa taala është i pasur që të krijojë nga rastësia apo të krijojë gjëra pa qëllim, pa urtësi. A yahsabu al-insanu an yutraka suda? A mos mendon njeriu se do të lihet i shpërfillur, pra pa u urdhëruar dhe pa u ndaluar dhe më pas pa u marrë në llogari apo në përgjegjësi nga Allahu i madhëruar? Pra, më pas autori përmend ajetin e dytë kuranor ku thot: "O laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Ne, thot Allahu i madhëruar, dërguam në çdo popull të dërguar, tu thon atyre: "Adhurojeni Allahun dhe largojuni adhurimin të idhujve." Autori Allahu mëshiroft e përmendit këtë ajet kuranor dhe solli në librin e tij pikërisht ajetin e dytë të kapitullit të parë për të na treguar neve se qëllimi për të cilin Allahu Azza wa Jall dërgoi profet është pikërisht tauhidi Allahut subhanahu wa taala. Pra ajeti i parë tregon se qëllimi i krijimit të njerëzimit është tauhidi Allahut Azza wa Jall, ndërsa ajeti i dytë tregon se qëllimi i dërgimit të profetëve është pikërisht tauhidi Allahut subhanahu wa ta'ala. E thot Allah azza wa jall: "Wa ma arsalna qablaka min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Thot Allah i madhëruar, dhe ne të çdo të dërguar që e dërguam, i shpallëm atij se nuk ka të adhuruar, nuk ka ilah, nuk ka hyjni që meriton adhurimin të drejtë përveç meje, prandaj më adhuroni vetëm mua. Dhe kjo është davja të gjithë profetëve. Pra ky ajet kuranor gjithashtu na tregon se të gjithë pejgamberët kanë qenë të njëjtë në mesazhin e tyre, edhe shpirtërisht njësimi Allahut subhanahu wa taala në adhurim.
Edhe një gjë e tillë gjithashtu vërehet edhe në historitë e profetëve dhe dialogun e tyre me popujt e tyre, të cilët Allahu subhanahu wa taala na e përmendën në Kur'an. Fa'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. O ju njerëz, adhuroni Zotin tuaj, sepse nuk ka për ju adhurues që meriton adhurimin për kushtimin tuaj me të drejtë përveç atij. Gjithashtu ky ajet kuranor na tregon se Allahu subhanahu wa taala u ka paraqitur argumente të gjithë popujve. Ulaqad ba'athna fi kulli ummati rasula. Ne dërguam në çdo popull të dërguar. Pra të gjithë popujve, Allahu subhanahu wa taala u ka paraqitur argumentin me anë të dërgesës të librave, fletushtave edhe profetëve që i shoqëronin këto libra dhe këto fletushta. Gjithashtu, ky ajet kuranor pra në surën Nahl na tregon ne se Allahu subhanahu wa taala i krijoi njerëzit dhe nuk i la ata në errësirë të paditur si ta adhurojnë Zotin e tyre, se cilat janë ato vepra që kënaqin, a vepra apo fjalë që kënaqin Allahun e madhëruar, apo në të kundërt, cilat janë ato vepra dhe fjalë që zemërojnë Allahun e madhëruar. Por dërgoj pejgamber. Dërgoj pejgamber të mësojnë atyre si të adhurojnë Allahun e madhëruar, të tregojnë atyre madhështinë e Zotit të tyre, edhe të tregojnë atyre çdo gjë që është e mirë dhe e kënaq krijuesin, dhe të tregojnë atyre çdo gjë që është e dëmshme dhe e zemëron krijuesin. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala nga mirësia e tij i solli këta të dërguar me gjuhën e popullit të tyre. Wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qaumihi linubayyin lahum. Dhe çdo të dërguar të Allahut i madhëruar e dërgua me gjuhën e popullit të tij në mënyrë që ai t'u sqaroj atyre. Pra në mënyrë që përcjellja e mesazhit tek ta njerëz, tek ta popull, të jetë sa më lehtë, sa më e qartë edhe sa më e kuptueshme. U'budullah, adhuroni Allahun, pra, në plotësim të shpjegimit të ajetit kuranor. Urdhër, wajtani bu tagut, dhe largojuni adhurimin të tagutit. Pra Allah Azza wa Jall urdhëron dhe ndalon. Dhe pikërisht, urdhërimi për adhurimin ndaj tij, edhe ndalimi nga shirku, shoqërimi i dikujt tjetër në adhurim me Allah subhanahu wa taala, pikërisht këto të dyja janë edhe dy shtyllat mbi të cilat ngrihet dhe duhet të ngrihet tauhidi i çdo njeriu. Pohim dhe mohim. Dhe të dyja këto shtylla i përmban fjala e madhe pra shahadeti la ilaha illallah. Nuk ka të adhuruar që meriton në merit adhurimin përveç Allahut. Pra fillimisht mohojmë adhurimin, edhe pasaj e pohojmë dhe vërtetojmë dhe pranojmë se i tërë adhurimi i takon me merit vetëm Allahut subhanahu wa taala. La ilaha, nuk ka të adhuruar. Dhe ne këtu kemi një kallëzues i cili nuk gjendet i shkruar, por që në gjuhën arabe nënkuptohet. Me të drejtë pra, përveç illallah, përveç Allahut. Pra këto janë të dy kushtet mbi të cilat ngrihet apo duhet të ngrihet tauhidi i çdo besimtari. O gjithëni bu tagut dhe largojuni tagutit. Cili është taguti? Taguti ka si qëllim, si kuptim vjen nga fjala taga, pra për çdo kush i cili te i kalon kufit, ka për qëllim te i kalimin e kufive. Ndërsa në shëriat ka kuptimin te i kalimin e kufive ndaj dikujt në pasim, në bindje, apo në adhurim. Në pasim, në bindje, apo në adhurim. Pra, nëse kalon kufit ndaj dikujt në pasimin e ti, në bindje ndaj ti, apo në adhurimin për të, pra, edhe kjo është përgjithshme, pra, e fundit, atëherë kjo gjë ndaj të cilës ti ke kaluar kufit, konsiderohet pra tagut, konsiderohet si i adhuruar nga ty. Dhe thonë dietarët se shirku është padrejtësia më e madhe, sepse shirku të shkatëron rububien, është mangësie madhe në uluhien tënde dhe është mendimi keq për Allahun Zotin e botrave, i pas është Allahu Zoti ynë nga çdo emet. Më pas, autori Allahu më shiroft
Na përmend ajetin tjetër kuranor, o qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. E Zoti yt ka urdhëruar që të adhurohet vetëm ai. Dhe ju të mos adhuroni vetëm se atë. Dhe me prindërit të silleni mirë. Qada ka urdhëruar, ka përcaktuar. Pra përcaktim në kuptimin e shëriatit, jo përcaktim në kuptimin universal të fjales qada. Nërta jetë kuranur për Allah Azzuajal, e fillon urdhërimin me çështjen më të madhe, me urdhërin më të madhe, për të cilin krijoi njerëzimin dhe dërgoj pejgamber, dhe bëhet fjalë pikërisht të uhidi Allahut Subhanu Ta'ala. Alla ta'budu illa ija. Që ju të adhuroni vetëm atë, pra vetëm Allahun subhanu ta'ala. Më pas, përmendi obligimin më të madh që mund të ketë që ka njeriu ndaj një njeriu tjetër dhe bëhet fjalë pikërisht për prindërit. Pra Allahu subhanu ta'ala e filloi me urdhëresën më të madhe. Dhe profeti alayhi salatu wassalam ka thënë nabda'u bima bada Allahu bi. Filloj me atë që ka filluar Allahu. Si sot Allahu Azzuajal, inna safa wal marwata min sha'airillah. Safaja dhe Marwa, pra dy kodrat që ndodhen në Kabe, tër të cilat bëhet edhe sa'i, janë për shenjave të Allahut. Dhe Allahu Subhanu Teala filloj përmendin e tyre me safan, pasaj Marwan. Dhe sa'i, pra lëvizja dhe ecja ndërmjet të tyre dy kodrave, fillon pikërisht nga safa. Pra kur profeti alayhi salatu wassalam e filloi me atë që e ka filluar Allahu subhanahu teala në këtë çështje, atëherë pra si është realiteti apo si duhet të jetë fillimi kur bëhet fjalë për qëllimin më të madh, për urdhërin më të madh, tauhidin, çështjen më kryesore, pra tauhidin e Allahut subhanahu teala. E përmend pra këtë ajet autori Allahu mëshiroft duke na treguar neve rëndësinë e tauhidit për faktin se Allahu subhanahu wa taala i filloi urdhëresat me tauhidin dhe me adhurimin ndaj tij. Më pas thot ai përmend ajetin kuranor ku Allahu azza wa jall thot ubudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroni vetëm Allahun dhe mos i bëni, mos i shoqëroni atij askënd në adhurim. Në këtë ajet kuranor i cili përmendet në surën Nisa, Allahu subhanahu wa taala përmend edhe disa obligime që kemi ndaj të tjerëve. E fillon fillimisht me obligimin që kemi ndaj Allahut subhanahu wa taala, më pas përmend o detyrimet që kemi ndaj të tjerëve, duke filluar me prindërit, me jetimet, me të afërmit, me fëmijët, qofshin të të largët apo të afërt, me udhëtarët apo me çdo kënd që e kemi nën pronësinë apo autoritetin tonë. Pra Allah subhanahu wa taala në këtë ajet kuranor përmendi detyrime dhe obligime që kemi ne ndaj të tjerëve. Dhe filloi normalisht me çështjen më kryesore, që është tauhidi ndaj tij, gjë që tregon rëndësinë që ka tauhidi dhe gjë që tregon rëndësinë që duhet i japim ne tauhidit në zemrat, adhurimin dhe praktikën tonë në këtë jetë. Më pas autori përmend ajetin tjetër kuranor ku Allahu subhanahu wa taala thot kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum aleikum alla tushriku bihi shay'a. Thuaj jo profet njerëzve. Ejani t'ju lexoj juve se çka u ka ndaluar juve Allahu. Dhe ndërto janë të mos i shoqëroni atij askënd në adhurim. Pra të mos i bëni shirk ati. Dhe urdhri për ndalimin nga shirku në vetvete është urdhër për tauhid, për njësim. Ashtu siç është urdhri për njësim, në vetveten e tij përmban edhe urdhrin për ndalim nga shirku. Pra, kur përmendet njëra prej tyre, nën kuptohet edhe tjetra. Dhe kur përmenden të dyja bashkë, atëherë secila përmban kuptimin e saj të veçantë. Në këtë ajet të cilët dhe ajetet pas saj të cilët dietarët i quajnë si ajetet e 10 porosive,
Allahu subhanahu wa ta'ala jep 10 porosi, detyrime dhe obligime që kemi neve ndaj të tjerëve. Dhe ashtu si ajeti më parshëm e fillon me porosin më të madhe, porosin më të rëndësishme dhe që është pikërisht tauhidi Allahut subhanahu wa ta'ala, njësimi i Allahut azza wa jall. Kul ta'alu, thuaj e jani, atlu ma harrama rabbukum aleikum. T'ju lexoj dhe t'ju tregoj juve se çka u ka ndaluar juve Allahu. Alla tushriku bihi shay'a. Të mos i bëni shok, të mos i shoqëroni atij askënd në adhurim. Këto janë ajetet kuranore, të cilat me të cilat autori e fillon librin e tij pikërisht pra Kitab at-Tauhid. Dhe më pas përmend hadithën nga profeti alayhis salatu wassalam, leximin dhe shpjegimin e të cilave do ta lëmë në radhën tjetër dhe mbyllim duke lutur Allahun subhanahu wa taala na japë sinqeritet në adhurimin ton, na i pranoja ibadetet tona, na i fali gabimet tona, o sallallahu alaihi wasallam.